E Rëmbeu dhe deshe vrau qupën time, baba i Mateo se shpëtoj, nëna e vajzës që Çelamani Rëmbeu në 2006 zbulon detajet rëndice, ajo ka ngelur me fiksime. Klodian Çelamani, cili Rëmbeu dhe vrau, fëmijën 8 vjeç në firë, është ndalur edhe në vitin 2006 pasi i kishte marrë peng një të mitur. A i se bashku me shokun e ti, Florian Vasiu, 25 vjeç nga fshati Greçali, kanë marrë peng një vajzë e cila në atë kohë ishte 16 vjeç. Nëna e vajzës ka treguar, ajo shpreh se nëse babai 8 vjeçari të ndjer nuk do e kishte shpëtuar vajzën nga Çelamani, ai do ta kishte vrarë. E rëmbyen vajzën time, babai Mateo se shpëtoi se edhe çupën time do e kishin vrarë. Vajza është me fiksime, pi ilaçe. Nuk do që të flitet për këtë gjë, ka thënë ajo. Nëna e vajzës shtoi më pas se policia i arreston personat e tillë, i dënon me pak vite burg dhe më pas sërish i lë të lirë.